I ndodhur vetëm 15 kilometra larg qytetit të Korçës, fshati Dardhë është një nga destinacionet e preferuara të turistëve në dimër. Bora e rënë javën e fundit duket se e ka vështirësuar paksa rrugën, por jo aq sa ajo të bëhet e pakalueshme, e sidomos për të arritur pistën e skive. Ndodhemi në skipistën e Dardhës, e thënë ndryshe në majë të Biglës, lartësia është 1640 metra. Kjo është skipista e vetme e këtyre përmasave dhe këtyre kushteve në vendin tonë. Shumë familje kanë zgjedhur Dardhën për të kaluar fundjavën, sidomos për të ushtruar sporte dimërore. Shumë e vështirë për mua, që ndodhem që jam nga një qytet bregdetar. Po e provoj për herë të parë këtë lloj sporti. Shumë bukur, shumë bukur, çlirohesh nga emocionet, të duket shumë bukur këtu lart. Është hera e parë që provoj. Gëzimi të provuar, po kurioziteti na detyron që të provojmë. Kënaqësia gjithashtu. Për herë të parë në Dardhë, për herë të parë që bëj ski. Pak, po jo, do të doja ta provoj mirë. Adrenalina është pak çuditshëm mënyra e të ecurit, do mezi po lëvizim, po do mundohem t'ia marrim dorën. Kjo është Marina Rama, një vizitore e apasionuar pas skive. Ajo është nga Tirana dhe tregon se vjen shpesh. Është e vetmja ski pistë që ka Shqipëria, edhe pse është një pistë modeste, e vogël, me kushte minimale, vetëm me një teleferik edhe një teleferik tjetër. Kjo është për të ardhur keq, por të paktën e kemi një për të dhënë mundësi atyre që janë pasionuar pas skive. Mungesa e infrastrukturës bën që shumë shqiptarë t'i drejtohen pistave të skive në vende fqinjë si Maqedoni, Kosovë apo Mali i Zi. Të them të drejtën, është për të ardhur keq pse të gjithë turistët shqiptarë ose njerëzit që duan të provojnë skit, shkojnë në Kolashin që është 4 orë, ndërkohë që këtu është vetëm 2 orë e gjysmë, 3 orë Dardha, por për fat keq duhet ta pranojmë që kanë kushte dhe mirëmbajnë më mirë se sa këtu. Nëse bëhet një trafik vetëm nga rruga e keqe dhe pa zinxhira të makinave, një gjë e tillë nuk ndodh në vendet fqinja. Thuajse të gjitha zonat malore në Shqipëri janë të mbuluara nga bora, por fatkeqësisht ato nuk ofrojnë vende të posaçme për sporte dimërore.